Përshëndetje, përshëndetje të gjithë. Shpresoj të jeni mirë, si po ja kaloni? Çdo gjë në rregull. Shpresoj të jeni mirë. Jam përsëri me ju në fakt në një tjetër live. Për të zgjedhur një temë besoj e rëndësishme për qenjet njerëzore. Siç është komunikimi patjetër, sepse komunikimi është një nga ato aftësitë që më biseduar edhe herë tjera, por do doja të ndaja në një këndvështrim ndryshe sot. Është një nga ato aftësitë njerëzore që patjetër na duhet në përditshmërinë tonë, jo vetëm na duhet, por komunikimi i aftë, le themi, në mënyrë të shëndetshme, patjetër që na bën ne më të lumtur një herë dhe na bën që të kemi lidhje edhe më të lumtura me njerëzit që na rrethojnë, por edhe për sipërmarrësit e komunitetit të shkollës së jetës. Nëse jeni në grup në Facebook, jemi tek Shkolla Jetës, ose nëse jeni dhe në Instagram e njëta gjë, Shkolla Jetës, kështu që ju aftoj nga të dyja komunitetet të bashkojni, sepse mendoj, si thash, që është një bashkim shumë i bukur dhe burimet dhe gjithë aktivitetet që ne ndajmë këtu në Shkollën e Jetës, patjetër mendoj që zëmërzitet njëri me temat që ne ndajmë, sepse janë në këndvështrime të ndryshme dhe në bazë të fazës ose stazës së cilit ose në bazë atyre cunimeve individuale që gjithë se cili ka, besoj që se cili do gjej veten e vetë në temat apo dhe në informacionin që ndajnë këtu. Përshëndetje Neka, përshëndetje, shpresoj të jesh mirë, Erion, përshëndetje, Besi, Shemsie, Bilbili, Zyberi, Bilbir Zyberi, përshëndetje të gjithë, përshëndetje, përshëndetje. Dhe njerë, mendova pa tjetër komunikimi e shumë rëndësishëm, sepse unë kam një shpreje që e kam mësuar nga shkolla ime jetës, që e di që njerë se zemrën të nuk e shohin, apo jo, sepse ne flasim shumë herë këtu, ose unë të paktën e kam shumë të rëndësishme të flasim nga zemra, dhe të jemi të sinqertë. Dhe pa tjetër zemrën si organ asnjë nuk e sheh, por mënyrën se si ne komportohemi, personaliteti jonë, mesazhi që përcojmë, mënyra si artikulojmë mendimet tona, si artikulojmë vlerat që kemi, pa tjetër që shumë rëndësishme, jo vetëm si shoqëri, por edhe në familje, kudo, mënyra se si të pak të ne e para gjithmonë unë them fillon tek vetja, apo jo, se këti kur qarë keqë arsin e dur për të artikuluar ose menaxhuar komunikimin që ti bën me veten tënde, patjetër pastaj ky komunikim rrezaton edhe tek familja, tek njerëzit më të dashur, nëse jeni një sipërmarrës, patjetër në skuadrën tënde, tek klientët, tek njerëzit që ti flet çdo ditë, nëse jeni në një punë caktuar, patjetër me kolegët, me klientët që shërbejnë atje, domethënë kudo që ne shkojmë, patjetër që komunikimi si aftësi e përmirësueshme, do thoja unë, sepse çdo aftësi në jetë, në fakt, këtë ka dhe për thelbe dhe shkolla jetës, që është që ti mëson njerëzit që çdo aftësi është e mësueshme, ose ti, base ti ri freskoj njerëzve në çdo fushë që ne duam të zhvillohemi për të arritur potencialin tonë të brëndshëm. Çdo aftësi është e mësueshme. Asnjë nuk ka lindur duke ditur diçka. Sa më shumë zhvillohemi, sa më shumë ecim, aq më shumë e kuptojmë sa vërtet ne mund të me praktikat e ndryshme dhe me zakonet e përditshme dhe me veset që zhvillohemi në jetën tonë, nuk ka gjë që nuk mësojmë. Dhe patjetër komunikimi është një nga ato aftësi. Le të themi që një nga le të themi në fillimet e mia, patjetër që komunikimi ka qenë një nga ato aftësi që është përmirësuar gjatë rrugtimit tim, duke kuptuar se sa e rëndësishme është për të qenë i qartë në mesazhet që ti jep, siç thash në gjitha ato avenues të jetës, sido në punë, në shtëpi, me veten tënde. Kështu që arsia e mesazhit patjetër shumë e rëndësishme. Por do filloja me diçka që vjen më natyrale njerëzve, sepse patjetër ne kemi dhe prirje të ndryshme. Dikush mund të jetë më i mirë tek e folura, dikush mund të jetë më i mirë tek e shkruara. Janë dy faktorë patjetër, dikush mund ta ketë me dhunti dhe dikush tjetër e ka praktikuar. Prandaj eksperjenca jetës është shumë e vlefshme, sepse atë gjë që ti praktikon, edhe nëse ty nuk të vjen natyralisht,
patjetër që ti e shtjellon e qartëson gjatë rrugës tënde. Kështu që patjetër që është duhet të kuptojmë një herë se ku jemi ne më të, domethënë, më konfident dhe të fillojmë atë gjë që kemi, po patjetër gjithmonë asnjëherë mos ndalojmë përmirësimin asaj aftësie tjetër që ne do donim që ta qartësonim se na ndihmon patjetër për të arritur një synim tjetër që ne kemi i kemi vënë vetes. Shumë faleminderit. Një synim tjetër që kemi vënë vetes. Domethënë gjithmonë gjërat duhen qartësuar se pse ne duhet t'i përmirësojmë dhe ajo përse e madhe të jetë më e madhe, sepse ndryshe nuk jemi të motivuar që të ndihmojmë veten tonë apo të përmirësojmë gjërat që duam. Faleminderit shumë, respekt edhe për ju. Kam disa komente në Instagram. Ju falenderoj për ndjekjen. Dhe shpresoj që tema sotme të jetë e vlefshme. Kjo është gjithmonë ajo që unë uroj me çdo informacion që jepet në këtë platformë të shkollës së jetës. Dhe këtë do thoja që të fillojmë atë që dimë më mirë dhe pasaj të përmirësojmë atë që duam të bëjmë më mirë. Fillojmë atë ku dimë më mirë, që nga një moto e mirë në fakt, që më doli kështu organikisht edhe këtu në Shqip. Por të fillojmë atë që dimë më mirë dhe pasaj të përmirësojmë atë që duam të dimë më mirë. Sepse të dyja do ndodhin patjetër me përqendrimin e duhur. Kemi folur shpesh këtu patjetër përpara se të hyj këtu në fakt do doja të ndalesha tek disa shembuj që unë shoh në mediat shqiptare, sepse patjetër kam filluar të ndjek media shqiptare dhe më me interes, sepse për mua patjetër është një studim i shoqërisë dhe një studim sociale të themi. Dhe mua më pëlqen shumë të di rreth çfarë ndodh aktualiteti, njerëzit, sjelljet, mendësitë, si mendojnë gjërat, çfarë aktualisht ndodh jo vetëm në Shqipëri, por kudo që shqiptarët jetojnë tashmë, sepse patjetër që nëse do të shërbesh një komunitet të caktuar, ti duhet të informohesh edhe me gjëra të ndryshme që i interesojnë njerëzve tek të cilët i ke zgjedhur të ndihmosh. Kështu që më bën shumë përshtypje në mediat shqiptare forma komunikimit që është në fakt shpeshherë shumë e zhurmshme, do thoja unë, ku patjetër tonet e larta ekzistojnë dhe nuk është një formë komunikimi e mirë fare. Dhe më bën shumë përshtypje kur njerëzit flasin me njëri tjetrin dhe as nuk dëgjohen mjaftueshëm mirë. Dhe patjetër që bëhet një zhurmë në komunikim, sepse nëse dikush nuk po e dëgjon tjetrin ose të mundohet të ofrojë empati duke dëgjuar ose duke e vlerësuar atë pikën e ndryshme të mënyrës se si ata e shprehin një mendim të tyre, patjetër që këtu fillon pastaj edhe zhurma, sepse nuk merret vesh pasaj se kush po flet për çfarë, dhe duket sikur njerëzit kanë një agjendë individuale, se cili po mundohet që të thotë atë gjë që do të thotë, të, domethënë, me dorë mos të përçojë atë mesazhin e tij, por patjetër pa qenë aware, do thoja unë, ose pa qenë i vetëdijshëm se kush janë njerëzit e tjerë që e rrethojnë. Dhe mendoj që vërtet të dëgjojmë më shumë është një aftësi që do shumë durim. Jam shumë e vetëdijshme për këtë, sepse unë jam gjithmonë duke qenë kujdesshme për ta mbajtur këtë hapësirë, sepse nuk na vjen natyralisht. Kështu që mendoj që dëgjimi i plot pa ndërprerje njëri tjetrin është një nga aftësitë shumë të rëndësishme. Ose në familje, siç thash, kudo në fushat e jetës që ti do doje që të operoje si një individ i shëndetshëm dhe me vlera, kështu që mendoj që vërtet të dëgjojmë njëri tjetrin deri në fund dhe të dëgjojmë jo për të pasur përgjigjen tonë, por të dëgjojmë për të kuptuar se nga ku e ka këndvështrimin dikujt tjetër ose nga ku niset ai ose ajo nga eksperjenca jetësore e tyre dhe ta vlerësojmë atë eksperiencë. Sepse për shembull duke qëndruar prapë me mediat, sepse janë edhe larg edhe afër, kështu që nuk është një, le të themi, një diçka konkrete ose e prekshme. Kemi shumë në fakt njerëz nga media këtu në shkollën e jetës, mediat shqiptare, dhe ka shumë patjetër njerëz të do thoja emisione shumë cilësore që e respektojnë etikën e komunikimit. Etika e komunikimit, siç thash, duhet të jetë një vlerë në shoqëri, sepse nëse ne sillim këto modele tek njerëz të tjerë, patjetër që
këto modele do të pastaj ecin. Kështu që mendoj që dëgjimi deri në fund për të munduar për të kuptuar diku tjetër se nga ku ai ose ajo vjen, këtë vështrimi i tyre është shumë e rëndësishëm. Dhe pjesa tjetër është patjetër kjo lidhja që unë do thoja me vlerësimin e këndvështrimit të dikujt, edhe nëse ky këndvështrim është ndryshe nga joni. Kemi thënë shpesh këtu që sa mirë që kemi këndvështrime të ndryshme, sepse ne nuk jemi të njëjtit njerëz dhe nuk do të ndajmë gjithmonë mendime njësoj, sepse vim nga programime të ndryshme, nga vlera të ndryshme, nga limite të ndryshme, nga eksperjenca jete të ndryshme, që është gjëja më e rëndësishme do thoja unë. Kështu që në mënyrë që të mësojmë nga njëri tjetri dhe ta bëjmë komunikimin më të shëndetshëm, duhet e para ta vlerësojmë çfarë tjetri tha një herë, sepse çdo kush nga ne do të donte që të ndihesh i dëgjuar. Në fund të ditës nevojat humane, nga fusha e psikologjisë moderne, le të themi, është që njerëzit duan të dëgjohen dhe të shihen për atë që janë. Kështu që kur ne vlerësojmë çfarë dikush tjetër tha, dhe pa tjetër duke mos në ndaluar kjo që edhe ne të ndaj mendimin tonë, sepse dikush mund të thot që, well, po nëse unë do me thënë blersoj diko tjetër, do thot që nuk e dash mendimin tim, ti pa tjetër ke apsirën tënde për dhënë mendimin tëndë, por gjithmonë me karar duke bërë një bashkëbisedim, dhe kjo është pjesa tjetër që unë do thoja që nuk ekziston shumë herë, ku etika komunikimit, gjithmonë shkon në një formë debati, mua s'po pëlqen fare debati, se debati gjithmonë fton një etikë komunikimi toksike, ku secili mundohet që të me egon e lartë të ap njëri tjetrin. Domethënë, nëse dikush tha diçka, dikush tjetër mundohet të thotë diçka ndryshe dhe asnjëherë domethënë palët nuk bien dakord. Dhe jo vetëm që nuk dëgjojnë njëri tjetrin, po janë në këtë luftën për mbijetesë, se kujt i dëgjohet lafja dhe kujt i dëgjohet këndvështrimi ndryshëm. Edhe jo vetëm që nga ana tjetër si pjesë e tretë audienca apo njerëzit që e dëgjojnë nuk e marrin mesazhin e qartë, por është edhe një ndjenjë ankthi që ti ndjen kur dy njerëz janë duke argumentuar për diçka, duke mos e kthyer këtë në bashkëbisedim, po duke e kthyer këtë patjetër si një luftë egoje, le të themi, mbi njëri tjetrin, ku secili pavarësisht çfarë ti thuan, dikush vazhdon duke me atë pikën që ai ka, edhe është kaq i pavetdijshëm se çfarë po ndodh në rrethin e tij ose të saj me njerëzit që rrethojnë. Dhe kjo pavetdijshmëria patjetër që nuk është gjë e mirë. Sepse atëherë ti je i rrethuar në atë gjën tënde dhe je synimi jot i vetëm është që ti të dëgjohesh dhe nuk ka rëndësi pasaj se kush këtë ti te kush ti shkele të themi në një mënyrë nuk e di se ta shpjegoj shqip, por te kush ti shkele në mënyrë që ti të dëgjohesh. Dhe unë do thoja përsëri një tendencë tjetër nga psikologjia moderne është kur ne mundohemi që të flasin mbi njerëz të tjerë dhe ose ka njerëz në fakt që flasin shumë për veten ose vetëm flasin për eksperiencën dhe veten e tyre dhe harrojnë komplet, janë kaq të pavetdijshëm se me kë po flasin edhe harrojnë të lënë tjetrit hapësirë që edhe ai të fusi një pjesë të eksperiencës të tij në këtë bisedë dhe kjo në fakt është një formë traume, do thoja unë, nga njerëz që nuk janë dëgjuar, edhe kur janë në rritjen e tyre, ose në familje, ose vjen në shumë forma. Kështu që nëse, nuk e di tani, kapeni veten tuaj me çfarë unë thash, dhe nëse e shikoni veten tuaj, që keni këtë tendencën gjithmonë për të mbifolur mbi dikë tjetër, dhe për mos të bërë një bashkëbisedim të shëndetshëm ku secili ka hapësirën e tij, dhe në fakt bëhet shumë natyrale, ku se cilin danë eksperiencat e ti ose të saj në bas të temës a kontekstit të bisedës, nëse kjo është një diçka, vetëm rini pak në qëtësi me atë ndjenjë edhe mundoni të kuptoni se nga ka ardhur dhe nga kush nuk jeni dëgjuar, ose nga njëherë nuk dëgjojmë edhe vetën tonë, dhe me thënë nëse ti je duke vojt edhe ato gjëra që vetja e brendshme jote po thot dhe mbase i ke anashkaluar dhe kthehen, patjetër kthehen se janë brenda teje, do të kthehen në forma të ndryshme. Dhe unë mendoj që
kjo është një një shpjegim nga pjesa e fushës që u merrem për pjesën e komunikimit dhe do doja shumë që të në media shqiptare të kishte sepse media është një influencë shumë e fuqishme në shoqëri. Ato janë modelet që ne ndjekim, të rinjë të ata ndjekin, brezat e tjerë e rinjë pa tjetër rriten me këtë lloj form komunikimi dhe kjo nuk është vetëm pa tjetër në media, por edhe në pjesët tjera sociale. Por mendoj që komunikimi është shumë, shumë i rëndësishëm dhe vetëm ideja për shumull që po se pash komentin Arianës, Ariana thotë kjo shumë vërtet rreth debatit. Vetëm ideja që është debat, ne na vënd gjithmonë në të marrim dy pozicione të ndryshme dhe se cili tani do ndaj këndvështrimin e ti, pavarësisht çfarë dikush tjetër sjell në tavolinë, le të themi. Kështu që vetëm fjala debat i pozicionon njerëzit që të sulen, vërsulen njëri tjetrit me komunikim, që është shumë jo e shëndetshme. Por një pjesë tjetër e errët e mediave, le të themi, është ushqimi i gjës të gabuar tek audienca për arsye të ndryshme, për shikueshmërinë e lartë, sepse atë kërkon audienca, po si çdo gjë tjetër, nëse duhet t'i japim njerëzve atë që ne mendojmë do t'i bëjmë më mirë, atëherë nuk mund të bjem pre që t'i japim njerëzve atë që ne mendojmë që duan, por t'i japim atë që kanë nevojë. Edhe shpeshherë pa tjetër që kjo nuk ndodhë gjithmonë. Ne ka thotë është, nuk e di si ti mund të shohësh në planin e energjive, ne ka thotë, për media, zhurma është frekuencë negative. Ja, dhe në shoqëri me njëri tjetër se ka për media, se media është më loko publike, le të themi, dhe gjithë ndjekim, por edhe në bashkëbisedimet në familje, në bashkëbisedimet me shoqëri, bashkëbisedimet jashtë. Besoj që forma e komunikimit, po mos shkojmë aq larg njëherë në familje, apo jo, kur komunikojnë dy partnerë, komunikojnë me njerëz të familjes, besoj që është shumë e rëndësishme që të dëgjohemi dhe të vlerësohemi për ndjenjat që kemi dhe të vlerësohemi për këndvështrimet e ndryshme që sjellim dhe për eksperiencat e ndryshme që sjellim. Edhe të kuptojmë që gjithmonë mësojmë nga çdo kush, dhe të jemi të vëmendshëm dhe të jo të zgjuar të vetëdijshëm, pse vetëdijshmëria që të jesh aware se ku kë ke afër teje, kush të rrethon, edhe se çfarë ata sjellin dhe çfarë ti do kontribosh në atë bisedë. Kështu që është vetëdijshmëria që kur rritet dhe bëhet më e lartë, patjetër ti e kap veten tënde, le të themi, në momentin e duhur dhe mbaran të vendin tënd, pozicionohesh mirë në mënyrë që bashkëbisedimi të jetë edhe mësues nga të dy anët. Unë kam në shpesh që unë kam shumë qejf të flas me njerëzit sepse vetëm duke komunikuar, jo vetëm që mësojmë nga eksperjenca e gjithsecilit, lidhe me njëri tjetrit emocionalisht, mësojmë më shumë rreth njëri tjetrit, por pa tjetër që dhe ushqemi shpirtërisht, sepse jemi qenje sociale dhe na pëlqen pa tjetër që të kalëm kohën tonë me njerëz, kështu që është një nga bazat e çdo gjëje që ne bëjmë. Tani edhe me çiftet e kanë thënë pa tjetër që komunikimi është çelësi i suksesit, një ndër gjërat, sepse është e rëndësishme, nëse nuk merremi dot vesh, atëherë çfarë presim që të bashkëpunojmë, si mund të bashkëpunojmë, apo si mund të ndihmojmë njëri tjetrin, sepse nuk komunikojmë dot. Dhe kjo është barierë shumë e madhe shpeshherë. Anyway, shpresoj që këndvështrimi im të ketë qenë i vlefshëm edhe të ketë bërë të paktën për një stimulim të vetes tonë, ku jemi, ku s'jemi, ku e ndjejmë veten ne në këtë fushë apo në këtë aftësi, dhe të bëjmë sa reflektime të reja se ku duam që të çfarë duam të përmirësojmë dhe pse. Dhe përseja është e rëndësishme, jo vetëm çfarë, por dhe pse duhet ta përmirësojmë për ta bërë atë lidhjen më të madhe me gjën më të madhe që ne duam të arrim, por përse jo dhe për të bërë një njeri më i mirë. Dhe kjo është një motivim shumë i madh për besoj për të gjithë, kështu që
Ju falenderoj gjithë ju në të gjithë ju nga Instagram edhe nga grupi i shkollës së jetës për hapësirën që krijuat për të dëgjuar të paktën të çfarë do të thash sot dhe si thash presoj të ketë qenë një moment reflektimi i mirë gjatë ditës për të bërë një 2-3 lidhje të reja të rëndësishme në jetën tonë. Kështu që ju falenderoj edhe një herë dhe ju uroj një javë të mbarë. Mirupafshim.